Mirë, Elena, si e ke parë këtë kërkes tashmë që ka nisur me dëshirën për të ndryshuar emrin në Dardani? Një rilindje në fakt kombëtare. Një rilindje e quan. Sepse Kosova mban një emër slav dhe për mua nuk është debati nëse duhet quhet Kosovo, Kosova, është qesharake komplet, nuk duhet fare më u quhet shqiptarët me një emër slav. Kosovë ka 25 vende në të gjithë botën slave, që nga Rusia, Bullgaria, Çekia e tjerë e tjerë. Gjë që këto jo vetëm që marrin emrin e shtetit, po identifikohen edhe në shtetësi dhe në pasaportë si kosovar. Atë nga një emër shqiptar, ti të identifikohesh me një emër slav, kjo do të thotë që slavët e kanë arritur qëllimin e tyre historik. Emri Kosovë zonës i është vënë nga konsulli rus dhe u bë 32.000 km2 me qëllim që këtë teritor ta përvetësonte Serbia në emër të prallave të saj historike. Mi po shqiptarët, duke qenë se kanë një ignorancë të theksuar historike, vazhdojnë ende me prallat e Serbisë në vend që të mbështesin dhe të bëjnë një ndryshim. More, e kanë ardhur bullgarët dhe e kanë marrë emrin Maqedonisë së Shqiptarëve, ndërsa shqiptarët kanë emrin e tyre dhe ju e dini sa luftë është bërë ndërkombëtare për këtë, që ta majë Maqedonia apo jo, kur Maqedon nga shekulli 15 deri shekulli 19 janë qenë vetëm shqiptarët, po edhe më përpara janë ilirë maqedonët dhe pellazë. Tani vinë slavët dhe amarin shqiptarëve. Ndërsa shqiptarëve u lënë emrat e tyre slav. A është kjo e pranueshme? E pa pranueshme. Tani kur flasim për rëndësinë e emrit Dardani. Po. Unë nuk mendoj nga fuset ilire, është emri më i dokumentuar, më i lashtë, ndoshta më i lavdishëm që kanë shqiptarët, sepse ai dil 3500 vjet në histori, që mbetejen e Kadeshit. Dardanë dalin në histori, sepse me fisa Dardane kanë që dhe Dardanë në Trojë. Nga Dardanët, sepse putë referëm e autorë romakë, thonë Dardanët e Trojës, me Dardanët e janë një fisë, Dardanët e Ilirisë. Por nga Dardanët pretendohet themelimi Romës, po nga Dardanët pretendohet themelimi deri dhe i ka 2-3 libra që plasin për themelimin e Londrës apo të Anglisë. Atër, si kur këto të ishin mitologi, të ishin pralla, bota ka ecur dhe me një mitologji ka ngrit një këngë, ka ngrit një shtet, a kupton? Nësa ne kemi dhëna historike me emra, me të tjera e të tjera dhe ne nuk dim t'i mbajmë. Po ne s'kemi mbajtur asemrin tonë, Elena. Elena, ndjes, nga që po merremi me Kosovën, pse nuk kemi marrë edhe me